Vitet e fundit, shqiptarët po shfaqin gjithnjë më shumë tendencën për të kaluar festat jashtë vendit. Edhe këtë vit, shumë qytetarë kanë zgjedhur që natën e vitit të ri ta kalojnë jashtë territorit shqiptar. Duke patur një kosto më të përballueshme për ekonominë shqiptare, vendet e rajonit me dobor duket se dominojnë në preferencat e qytetarëve. Dominon rajoni këtë vit, thonë Kolashini dhe Mavrova mbeten ato më të dedikuarat. Por gjithmonë Palën, Mënjan dhe pjesën si të thash Budapest, Vjen, Prag që kanë patur vërtet oferta këtë vit dhe shumë kërkesa. Të festosh natën e ndrimit të viteve me diell dhe plazh. Edhe kjo po kthehet në preferencë për shqiptarët, ku sipas agjensive turistike, kërkesat më të larta për vendet e ngrohta e ka Dubai. Jan pak më specifik destinacionet e ngrohta, ku dominon kryesisht Dubai, ka shumë kërkesa, fron një atmosferë shumë mrekullueshme për natën e ndrimit të viteve. Këtë fund vit, surprizën e bëjnë vendet egzotike. Sipas agjensive të udhëtimeve, vendet egzotike si Kuba, Havana e Punta Cana po kërkojnë gjithnjë e më shumë për të kaluar natën e ndrimit të viteve. Palën pa përmendur edhe destinacionet egzotike, siç janë Kuba, Havana, që kombinohet shumë bukur me Varaderon për plazh. Mund të përmendim gjithashtu Punta Canën, që është shumë e frekuentuar. Bali, për shembull, është një destinacion shumë i frekuentuar dhe shumë i dashur, sepse nëse rezervohet në kohë, dalin çmime vërtet shumë të mira. Shqiptarët gjithnjëherë më shumë po i largohen pushimeve të ofruara si paket. Kërkesat janë të rritura për pushime individuale. Vitet e fundit, në fakt, ka patur një prirje tek paketat individuale. Shqiptarët nuk zgjedhin më të shkojnë me grupe, por po preferojnë gjithnjë e më tepër të bëhen të pavarur në pushimet e tyre, çka do thotë që zgjedhin ata kombinimin e datave apo pozicionin e hotelit, shërbimin dhe për të krijuar gjithmonë më tepër një standard sa më të lartë shërbimi. Janë shumë më kërkues tashmë në paketat që zgjedhin. Nuk i referohen më vetëm një çmimi ofertë që del në promocion,